Rreshjet e pandalshme të shiut gjatë ditëve të kaluara kanë shembur një mur në lagjen 146 në Tetov. Me këtë rast janë dëmtuar 2 shtëpi dhe një e tretë është në rrezik, ndërkaq është dëmtuar edhe një vetur. Dilaver Jashari thotë se ai është dëmtuar shumë, ndërsa tash nuk mund të qëndrojë në shtëpi dhe ka dalë në banesë. Dëmet janë evidente edhe brenda shtëpisë. Mi kanë në mëngjesin i kanë në gjumë, në bazarke. Edhe vetëm kërë ndajëm zhurmën. Kur dolëm neja si gjithë shëjtëni u katë, si gjithë shëjtëni, vetëm kër e pa morin, buash. Edhe ma pa, më si dolëm për jasha ora ka kanë 4:10, nuk e di bashmaj, 4:10 Kur dolëm neja këto për jasha vetëm këshira, që si gjithë shëjtëni. Kur dolëm ka ora 7 e mëngjesit, kur a që e pjesa e gjë e morit, që tere ma dëmtuj shpajin. Për gjithë që kam ka ndohë, thonë nuk jetuaj. Ose më kanë thonë mos jetua se është rrezik. Pa kënë të komunës, policia, kënë të më thonë, nësë në të rraqë, ose për shkak të rrezikit. Ne kemi pasë në rrezik, kemi pasë për mori se kemi lajmëraue në komunë. 2-3 herë kemi lajmëraj, ja kemi ba me deje për e shemorin se imi në rrezik. Për kër e kam marrau e kemi morin, ne jemi kanë rrezik e kemi drejtë se do berë. Situata e njëjtë është pothuajse edhe tek Muhamet Selami, ku shtëpia e tij është dëmtuar nga muri. Edhe ai thotë se muri që është ndërtuar ka qenë pa leje dhe të njëjtin e ka denoncuar 3 herë, por nuk janë marrë masa. Ne kur dolëm ndajën në shtemi e madhe, kur dolëm këto unë thash si pikohas, kësha si me bomrejm, ajo nuk kishte kane, po kur dola jashtë, ai këshisa gjeshti grëmballoh gorzit, ishte ba si bejesh këto. Dhe u hepi piskam, ato piskat që këtë, tash që ka ndohet kur se dhe një vdik, kur i pash gorzit këtë jashtë. E nësë dishëm ka të shkojmë, ishte natë, edhe më njësë shështo, këtë me mështelë, mësë dishëm e ka të shkojmë. E në mësë andaj kemi ba paraqitjen të Gjarfeksit, në policia ka arte para, Gjarfeksit nuk ka nërë, hiq nuk ka paraqit kërkush. I dalë po është, ku marë banes me qirajë. Unë e kote e këm paraqit, dokument kam, ba këm ba me dhejë, se aj që ka ba në nalë të zotëreja i kujsheja, e si po është në komunë. Komuna përgjegje nuk këm ka këthej hiq. Kote këm ba para 3 vete, 3 herë këm ba, po herë në fundit e këm ba me në shkurt, këti dimenis të pensës, asë një përgjegje hiq. Këm shkoju më paraqit prapë në komunë, komuna më kanë thanë që aje di se çfarë afati ka kur ta preshe, e në me qkaq. Ne asë mundim që ishë, unë një jetë këm shko për qko shpej me e ba, e në tash jam jashtë për moment. Po, normal, ne që ka bajmë, shtaj dohet, ne zgjedhjet bëhat kjo, nuk mund të rajo, dhe unë jetë e këm ba me e ba një shpej, e tash këm e të rogëve. As Dilaveri e as Muhamedi nuk kanë mundësi që shtëpit t'i rregullojnë. Ata thonë se presin nga komuna e Tetovës që të merren masa dhe të dëmshpërblehen. Nga komuna e Tetovës thonë se ditëve në vijim do dalin me informacione rreth kësaj situate të krijuar në lagjen 146 në Tetov.